Ka përfunduar në total rehabilitimi i segmentit rrugor në brendësi të lagjes Kushtrimi. Bëhet fjalë këtu për një rrugë e cila është asfaltuar totalisht, që lidh segmentin rrugor transballkanike me brendësinë e këtij bloku banimi. Projekti i realizuar është financuar nga Bashkia e Vlorës, i përcaktuar në buxhetin e këtij viti dhe kaluar për tenderim nga zyra e urbanistikës. Punimet për asfaltimin e kësaj rruge në total kanë përfunduar vetëm pak ditë më parë, ku në të është hedhur shtresa e fundit e asfaltit për të ofruar sot një realitet krejtësisht ndryshe nga më parë. Po flasim këtu për një segment rrugor i cili më parë ka qenë nën pushtetin e gropave të shumta. Faktikisht, ky projekt i realizuar aty është i vetmi në zonë vitet e fundit, pasi rruga ka qenë e amortizuar totalisht me baltë dhe plur. Thuaj se ky segment rrugor ja ditëve me resheshiu ka qenë totalisht i pakalueshëm, duke u kthyer në një situatë problematike. Këtij segmenti rrugor, asfalti vite më parë kishte ardhur te pragu i derës, por investimi i nisur aty kishte mbetur vetëm në hyrje të bllokut të banimit, ku ishte hedhur asfalt dhe më tej rruga vjonte gjithë gropa dhe amortizim, ndërsa tashmë segmenti rrugor është totalisht i asfaltuar, duke shpëtuar nga amortizimi disa vjeçar. Po flasim këtu për një projekt i cili ka bërë të mundur vetëm rehabilitimin dhe asfaltimin e segmentit rrugor në brendësi të këtij bloku banimi. Pra aty nuk ka patur ndërhyrje për rehabilitimin e kanaleve kulluese anës rrugës apo ndërhyrje në rrjetin e kanalizimeve. Gjithashtu nuk ka patur asnjë ndërhyrje as për vendosjen e ndriçimit të ri rrugor LED, i cili në këtë segment mungon. Ndërhyrje të tilla pritet të realizohen në vazhdimsi, pasi pritet që në zonë të nisin projekte të ardhshme për përmirësimin e kushteve infrastrukturore dhe mbi të gjitha jetesën e banorëve të zonës.